Mos mi hum gjesht shkronjat e shenjta, o ati im që jemi qiel. Mos mi hum pa shenjat kryq. Për dy net me radhë në Korçë është zhvilluar edicioni 27 i netve të poezisë korçare. Kanë qënë dy mbrëmje ku kryefjala ishte poezia, ndjenja dhe emocioni që ajo përçon tek publiku. Rreth 30 tëftuar ishin pjesmares këtë vit, ku pas 2 vjetësh munges për shkak të pandemis, poezia vinte më fuqishëm se kur. Në natën e parë është bërë hapja e konkursit, ku si pas traditës, poetët u prezentuan me poezinë e tyre përshëndetse të interpretuar nga vetë ata, ndërsa në natën e dytë, poezit konkuruese recitoheshin nga aktorët e teatrit Andon Zako Çajupi. Si pas organizatorve, ky vit kishte shumë poet të huaj, duke nisur nga Amerika e Largët e deri tek Italia e Maqedonia e Veriut. Netët korçare të poezisë krijojnë një traditë veçantë që t'i sjellë vetëm poezia dhe krijimtaria poetike. Janë një mundësi mrekullueshme për t'u argëtuar, për të kuruar shpirtin dhe për të mësuar tharmin e përjetësisë përmes poezive. Kemi kaluar të gjithë një periudhë të vështirë, ku për shkak të pandemisë nuk jemi takuar për 2 vite me radhë. COVID-19 do të vinte në pikpyetje mirëqenien ekonomike dhe jetën e njerëzve. Gjatë pandemisë humbën jetën shumë njerëz, midis tyre edhe poetë shqiptar si Bardhy Londo, Demir Gjergji e Petri Truka, të cilët kanë qenë pjesë disa herë të netëve korçare të poezisë. Është një veprimtari ku del në pa ajo që është element identitar i aktit poetik. Ti identifikosh poezin si artin magjepsës të fjalës edhe ti japësh mundësi krijuesve që të arrin tek lexuesit e tyre në forma dhe në gjuhë nga më të shumë llojshmet. Më sot Korça ka një gjallëri, një larmishmëri që vjen jo vetëm nga përfiturimet poetike, po edhe nga gjuhët e ndryshme të poetëve të ftuar në këtë aktivitet. Një traditë e nisur plot 27 vjet më parë nga poeti korçar Skënderusi, këtë vit bëri bashkë disa nga emrat më të njohur të poezisë shqiptare. Për poetin Primoz Llaku, poezia në 3 dekadat e fundit ka evoluar shumë, duke u bërë më e ndjeshme dhe njerëzore, por ajo që vije të re sipas Llakut është dominimi i poezisë nga zëri femëror. Poezia ka njoft një zhvillim shumë të fuqishëm edhe të larmishëm. Ajo po bën përpjekje serioze të shkputet nga e kalumja saj pra të letërsia dogmatike e realizmit socialist, letërsia dhe poezia sidomos është një poezi tashmë antropocentriste që vën njeriu në qendër dhe të themi merret ekskluzivisht me te. E rëndësishme është se gjatë këtyre 30 vjetëve ka një zhvillim, një hovë shumë të madhë poezia që shkruhet nga gratë. Tematikat janë shumë të larmishme, njihet pra influenca, njihet ndikimi i poezisë evropiane, i poezisë amerikane, amerikano-latine, pra njihet që poezia shqiptare po vehet në një hap me poezinë botnore. Poetja italo-marokene Dalila Hiawi, e cila vjen nga Italia, si konkurente në këtë edicion, shprehet se stili saj është i një tjetre forme të shkruari poezi, pasi ka një ndikim mes dy kulturave, asaj italiane dhe marokene. Poezia në kulturën arabe ka qenë gjithmonë një pasqyrë shoqërisë. Ajo është quajtur si gjua e popullit ose si gjua e epokës gjatë gjithë historisë. Pasi fjala poezi në arabisht vjen nga fjala ndjenjë, poet do të thotë të ndjesh me gjithë qenien tënde atë që të tjerët nuk e ndjejnë, të jesh pasqyra e të tjerëve për të parë realitetin dhe reflektuar çdo gjë që ndodh në çdo aspekt të jetës. Kanë qenë aktorët e teatrit të cilët në natën e dytë i kanë dhënë jetë poezisë përmes interpretimeve të tyre. 28 poezi në konkurim me tematika të ndryshme për rreth 90 minuta bën që publiku të udhëtonte kudo nëpër botë, duke njohur dhe parë botën me shpirtin e sytë poetit. Finalja për këtë edicion e rezervoi 5 çmime. Kurora e poezisë, çmimi më i rëndësishëm, shkon në Itali tek poetin napoletan Salvatore Napa. Poezia më e bukur, Ardita Jatru, çmimi i cili mban emrin e poetit Azdreni, u fitua nga kosovarja Blerina Rugova. Çmimi Dritëroa Golli shkoi për poetin amerikano-koreane Taina Kojong, e me çmimin special të netëve të poezisë korçare u vlerësua një korçare si Rakela Zogaj. Është hera e parë që marr pjesë në këtë konkurs dhe fitova çmimin më të rëndësishëm.
Të them të drejtën nuk e prisja, por ajo që gjeta ishte një qytet i jashtëzakonshëm, njerëz të mrekullueshëm, dhe zemra ime filloi të ra fort kur erdha në këtë qytet, pasi ndjeva shpirtin dhe zemrën e këtyre njerëzve. Jam i lumtur dhe i nderuar ndaj të gjithë atyre që më dhanë mundësinë dhe çmimin. Jam i lumtur pasi ndihem si në shtëpinë time në Napoli. Poezia ime është një poezi që quhet Lufta dhe është pjesë e librit tim Poezi Dashurie në kohë lufte. Sot më shumë se kur është nevoja për të pasur dashuri, sepse vetëm kështu popujt e vendeve të ndryshme, me ngjyra të ndryshme, mund të jetojnë në një botë krijuar nga një realitet ku të gjithë jemi vëllezër, ku të gjithë i përkasim të njëjtës racë humane. Jemi të gjithë bitë tokës. Jam e gëzuar, emocionuar njëkohësisht, por jam shumë lumtur sepse jam në qytetin tim të lindjeve, të ëndrave, të dashurisë. Jam midis bukurisë së poezisë. Unë që kur udhtoja ta e marr me vete. Sot ajo gëzoa shumë për çmimin special, u gëzoa jashtëzakonisht. Edhe ndiem Rakela e dukurshme, asnjë nuk do t'i mungoj kohërsës dhe net vetë poezisë. Ishin organizuar shumë bukur netët dhe kaluam bukur me njëri tjetrin. Drejtora e Qendrës së Artit dhe Kulturës Zamira Kita mes emocionesh tregon se ky edicion solli shumë prurje të reja dhe mbi të gjitha emocione. Çmimet sipas saj shkuan atje ku juria e mendonte se e meritonin, por ajo çka ka rëndësi është fjala poetike që bëri bashk gjithë poetët. Është shumë emocion edhe për ne dhe kur thua 27 janë shumë vite. Ka qenë si të thuash një ide e Skënderusit dhe vetë netët korçare të poezisë mbajnë emrin e Skënderusit. Ishte shumë kënaqësi që ne kësaj here kishim shumë të ftuar nga bota. Ne kishim poetë që na kishin ardhur nga Amerika, nga Zvicra, Italia, e tjerë, Serbia, shumë shtete dhe poetë shumë të mirë të cilët në vendet e tyre janë emra të njohur dhe janë organizatorë të aktiviteteve poetike. Na vjen mirë që ata bëhen bashkë me poetët korçar dhe poetët e Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë Veriut. Ashtu siç është bërë tradit tashmë në çdo edicion, mbillet një pemë nga një emër i njohur i poezisë shqiptare. Këtë vit, ajo u mboll nga poetja dhe njëherësh antarja e jurisë Mimoza Ahmeti tek lulishtja Vangjush Mio.